në një luhatje të madhe në përqindje. Dhe aty po flasim për rreth 20% të njerëzve që nuk e kanë vendosur. Është një mori elektorati e jashtëzakonshme që nëse kandidati i opozitës do dita shfrytëzoj e ka të gjithë fushën e betejës. Ajo 20% që është fusha e betejës së kandidatit të opozitës. Nëse do dita shfrytëzoj, duhet luftoj aty. Dhe një tjetër e dhënë shumë interesante nga këto, strategji që pam ka të bëjmë me gjininë. Te prire e votës, Zoti Veliaj te prire e votës ka 49.8% të gjinisë femërore, Këlliçi ka 21.9% dhe tani këtë këtu, nëse e kalojmë të pjesa nuk e njohë për Këlliçin, 35.2% pjesa me madhe e pra mes elektoratit, janë femra mes atyre që thonë nuk e njohë. 35.2% janë femra të Këlliçi të nuk e njohë. Dhe po të qikosht e prire e votës, ka më pak preferenca nga gjinia femërore për Këlliçin se sa për Veliajn, që Velia është në 49.8%. Pra është një tjetër aspekt, nëse marrim elektoratin e ndajmë gjinia maskullore për femërore, ku kandidati i opozitës do duhet punoj.